Mbi 3 milion euro është vlera përfundimtare e dëmeve që janë shkaktuar komunës së Klinës nga përmbytjet e 19 janarit. Kryetari i kësaj komune, Zenon Elezaj, tha se raporti të hënën pritet të prezantohet para kuvendit komunal. 1.800.000 janë dëme infrastrukturale direkte, sepse dëmet në infrastrukturë janë shumë më dha, po ne kemi bë vlerësimin e dëmeve direkte të cilat kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme. Lidhur me vlerësimin e dëmeve, si pas ti, ka pasur ankesa të qytetarëve sa i përket raportit. Ka momente që thotë, më është dëmtu makina, por që ne kemi pas kusht me na dokumentu që makina ka me një foto. Dhe me gjas atë foto nuk e kanë, unë e mora një shembull thjesht, nuk e kanë atë foto dhe në të gjitha rastet kur qytetari nuk ka argumente, sigurisht që po në qovë se ata kanë argumente dhe nuk janë përfshirë në listë, komisionin që do të themeloj për trajtimin e shqetësimeve të qytetarëve, sigurisht që do t'i marë parasysh të gjitha argumentet. Para asamblistëve, edhe komuna e Skënderajt, njëra prej më të dëmtuareve nga përmbytjet, ka prezentuar raportin final lidhur me dëmet. Ky raport është votuar me shumicë të votave sënë në një mbledhje të jashtëzakonshme të kuvendit komunal të Skënderajt. Vlera e përgjithshme e dëmeve në komunën e Skënderajt, sipas vlerësimit nga komisioni profesional, është 19.815.000 euro. Përveç komunave të Skënderajt e Klinës që kanë përfunduar raportin, komuna e Mitrovicës tha se finalizimi bëhet më 10 shkurt. Ndërsa komuna e Stogut finalizimin pritet ta bëjë në mesin e javës së ardhshme. Buxhet për vërshimet mes tjera shkandar vetëm komuna e Mitrovicës. Qeveria tash e 3 javësh duke pritur raportin final të komunave të dëmtuara nga përmbytjet për t'i ndihmuar financiarisht.